Mbrëmjet e verës në Durrës këtë vit kanë qenë të mbushura me aktivitete. Fundjava që lan pas, për dy net me rallë mbushi me jetë shëtitore në Taulantia. Këtë vit aktiviteti që mblodhi bashk, banor, pushues dhe vizitor, ishte një panair i produkteve agro-ushqimore. Panairi Taverna e Adriatikut, i cili u zhvillua për dy ditë rallazi në shëtitore në Taulantia, bashkoi agroturizmi, fabrikat e përpunimit të peshkut, fermerët, kantinat e verave, artizan e të tjerë. Ky panair mblodhi në shesh qytetarë të Durrësit, turist, vendas dhe të huaj, kureshtarë, sidomos fëmijët e të rritur, që hunjohën dhe shijuan më nga afër produktet ushqimore lokale. Nuk mungoi as programi artistik me performancën e trupës së ansamblit të këngëve dhe valleve, si dhe trupës së valleve pranë qendrës kulturore të fëmijëve në Durrës. Në këto dy ditë panairi ofroi shijen unike të Adriatikut, një shije e larmishme dhe tradita në gastronomi dhe degustimin e verës.